Sezoni turistik është në kulmin e tij, por operatorët shprehen të pakënaqur me turin krahasuar edhe me vitet pararse. Adriatic Musaku, administratori një agjencie, konfirmon për mikrofonin ton këtë fakt. Vitet e tjera kemi pas një fluks goxhat madh, pakënaqshëm, kurse si vjet është në rënje. Sipas zotit Musaku, rezultati kësaj gjendje janë shumë faktor, por në krye të listës qëndron konkurenca e pandershme. Problematika kryesisht është konkurenca e pandershme. Ekziston dhe është shumë e lartë. Është shumë e lartë. Për momentin na thënë që është ngritur një task force, por ne generalitet nuk po shohim. Si vjet, siç ta thash dhe më parë, fluksi i pasagjerëve që duhet të udhtonin, sipas parashikimeve tona, nuk është asgjysma. Kjo ndikon dhe tek gjendja ekonomike që udhtojnë më pak si vjet, por dhe tek konkurenca e pandershme që është rritur shumë herë më shumë si vjet. Ndërsa si kundër përgjigje për kontrollet e një pasnjëshme dhe masat e marra nga qeveria që reklamohen çdo ditë, zoti Musaku thotë: "Ne akoma s'kemi parë gjë." Është e thjeshtë të verifikosh gjendjen në terren, shprehet administratori i firmës, i cili në të njëjtën kohë nënvizon se ka zgjidhje. Po të vish këtu, ke terminali para trenit, aty gjen fugona pa numër, me licencë, pa licencë, me standarde, jashtë standardit, njerëz që se kanë haberin fare nga transporti udhëtar. Ndërkohë që unë dhe disa kompani tjera jemi të licencuara, licencat ja duan atje, të lëshuara nga Ministria Shqiptare e Transportit dhe Italiane të miratuara. Një zgjidhje ka, por gjithmonë është shteti regulatori që duhet t'i kontrolloj këto gjëra. Është shumë e lehtë në doganë, ose kontrolli tatimor, ose një kontroll nga Ministria e Transportit për dokumentacionin, kush ka drejt bëj transport dhe kush ka drejt bëj turizm, sepse ne këto që janë me një licencë turistike, po na hynë në linjë, bëjnë stacione. Edhe kështu që janë shumë gjëra që ne jemi të ngarkuar me problematikë dhe normalisht ndikon në gjendjen tonë ekonomike. Sipas zotit Musaku, ky vit ka rezultuar me humbje. Të them realitetin, ne po vazhdojmë të punojmë me humbje, që prisnim tani në sezon të mbulonin gjithë deficitet e dimrit, se normal, dimrit u fanë më pak udhëtar. Mirë po, në realitet, ne po ecim me të njëjtat ritme si ndimi. Donë se në krye të listës qëndron konkurenca e pandershme, pasojë kësaj situate janë shumë faktor, ku nuk mund të anashkalohet edhe situata politike. Po, ndikon shumë faktor, ndoshta dhe gjendja ekonomike, emigrantëve, biletat janë të shtrejnëta. Për shembull, unë flasë për biletat e tragedit që unë për pres biletën e autobusit, normal që pasagjerit që më thonë me autobus, si preferon të vi me autobus nga Italia, është e përfshirë dhe biletat e tragedit, që në krasim me vitet e tjera është ma shtrejnët. Për te i deklaratave të bushme që vinë nga pushtetarët apo statistikave entuziastë të institucioneve, që ndronë kontrasti i realitetit të ofruar nga operatorët turistik. Vetëm pak ditë më parë, kryetari i Shoqatës së Turizmit në Durrës, Eduard Xhepa, konfirmoi të njëjtin fakt. Ky sezon turistik i ka zhgënjur ata që përballen çdo ditë me këtë situatë.